Kjo fillim jave ka nisur me intensitet pune në portin e Durrësit dhe më të madhi në vend. Fillim java ka qenë veçanërisht e ngarkuar në terminalin e kontenierve, një prej anijeve më të mëdha të Madhrave, mësohet se ka prekur sot pritjet e portit të Durrësit. Bëhet fjalë për MCS Adele. MCS Adele e akostuar në kalatën me numër 6 të portit më të madh në vend, ku po shkarkohen 526 njësi kontenerike, bën me dije autoriteti portuali Durrësit me anë të një postimi në rrjetet sociale. Anija me kontener, MCS Adele, lundron në flamurin e Panamas. Ajo ka një gjatësi prej 188 metra dhe ka një kapacitet mbajtës prej 21.633 tonë.